Sa i përket pranimit të planit franco-german për marveshje, mendoj që jemi në një ter informativ nga kryeministri i Kosovës, sepse nuk dihet se çka ka pranuar, cilat janë pikat e kësaj marveshje, cilat janë obligimet ndaj Kosovës për këtë marveshje dhe a përfshihet asociacioni që ka kundërshtuar fuqishëm edhe në opozit, por edhe si kryeminister i vendit. Dhe kjo të lënë me kuptuar që ne kemi një ndryshim rëndësor në politikën e qeverisë të Kosovës e personalisht të kryeministrit Kosovës, Zotit Kurti, sepse është mjaft labil në qëndrimet e veta dhe kështu që ka krijuar huti edhe tek qytetarët e sidomos edhe tek deputetët në dhe sepse nuk kemi pas sqarim apo raportim të qeverisë, në këtë rast kryeministrit, dhe të thot ajo çka ka, çka përmban ky plani franco-german. Unë mendoj që nuk ka një konsistencë në qëndrimet e ti, ju e keni po që pak ditë më herët e pranoj një farë mënyre edhe çështën e formimit të asociacionit, dhe tash po ashtu e pranoj këtë planin franco-german apo planin e bashkimit evropian. Realisht, unë mendoj që plani i franco-german duhet jetë një bazë për bisedimet më të tjeshme, sepse nuk ka kuptim nëse ky plan nuk e në përmbajtje nuk e ka dhe njohen reciprokën në mes Kosovës dhe Serbisë, mendoj që asë që duhet diskutuar për këtë. Po, ju e dini deklarimet e Zotit Kurti që çdo herë ka përmend që në plan apo në marveshje duhet të jetë njohja në qendër, dhe tani ta pranoj një plan tillë që krijon një status quo 10 vjeçare, mendoj që atërë du të apytni Zotin Kurti, por ne nuk kishëm pranuar dhe jemi të bindur që nuk du të pranohet një plan që nuk është njohja në qendër.